Domthonë, s'ka qenë mod diçka tabu se u ditë që, domthonë, cili artist ka dhënë spori kortë Riza, ka bërë diçka dhe pastaj ka vazhdu. E, a do thotë kjo që ata nuk paguin për shërbimet që i marrin? Apo paguin? Adelina të na i kem 15 punëtor janë, edhe puna pagesës të na nuk është diçka, domthonë, që nuk është diçka që kush e kupton marketingun, kush e kupton biznesin, se cili artist që vjen te Riza. Realisht me këqyr një farë forme, Riza i ka bërë që artistit, jo artisti i Rizës. Mirë po, pamvarsisht, du me thonë në njërë publike, është Pero, Dëngjoni, Gjiko, edhe shumë artista tjerë që sarë kanë orë dhe na kanë pagu. Du me thonë, na nuk ju këna obligu, me i pagu, po kanë pagu. Tani është për shembull një aktor shumë i madh shqiptar, cilin kemi jashtëzakonisht raporte të afërta me ta, është Naser Afuna, i cili domethënë na suporton jo vetëm me marketing, por ne edhe mbështetje morale, edhe mbështetje domethënë fizike dhe çdo lloj. Po bakshesh, a lojm bakshesh atëherë këta ftyrat publike? Po lojm bakshesh. Është e vërtetë që lojm bakshesh. Cili është bakshishi më i madh që tu kalon në sallën? Po para dy javë në intervistë jam e kom cek një djallë, po tash s'po du me cek prap me amën se po bëhet në ashtë monoton. Ka qenë një bakshish prej 500 euro, cilin e ka bo e kom cek me amën me mbi amën. Kush është personi që i kalon 500 euro, së në spedesha? Personi që i kalon është Ergun Sulejmani, është një biznesmen këtu në Prishtinë, edhe ai do më thonë, ka qenë gjithmonë kjo pagesë. Ati na i kushtoj 510 euro prerja flokve, a? 520 euro. 520 euro. Pek që është të ukejnë. Që ka ndodhe, që është 500 euro bakshesh? Po Adelina, na jena ma të ndojnë këtë sport. Do më thonë, te na nuk paguat premja, te na paguat ekskluziviteti. Do më thonë, jena frizerat me ekskluziv të rojet shqiptare dhe pse jo dhe në Evropë. Do më thonë, stilit që na i bina këtë, do më thonë, nuk kanë ardhë hale asë New York, asë në Kaliforni, asë në botë kërkon. E ku inspironi ju për me i bo këto stile? Po, na jem kreator të stile. Na jem kreator të tyne, se na për neve, do më thonë, është në nëshme me morë na dikon një model. Na jem ata që krijoj modelin Prishtine, pi Prishtine, pi qendrës, e lëshojnë në komplet të teritorin e Evropës. Okej, do më thonë, bakshishi, po thu i meritum prej 500 euro, a? Po, ne i meritaj edhe 5.000, pra Adeline se konë njerë që jenë martu prej Rizës. Ka dollë pi salonit u bo njeri pa cerë dhe ka gjithë nuse. Tash. A ka rastet vërteta, jetë u bojë gare? Po, shumë të vërteta, shumë të vërteta, po. Ja, ke ndru pamjen edhe mandri ka gjithë nusa? Po, kena njës për shamull që kena minimalisht, po thëmi, kemë 15 klienta, 20 klienta që imam me qëtu pasaporta dhe me qëtu letër njëftima që kanë orë të na mos më në me uthu kërko në Evropë. Dhe më thëmi, ju kena ndru kartën identitetit. Ka orë këtë ndryshe, o bonire këtë ndryshe. Kjo është realitet në Prishtinë dhe ka shumë biznesmena dhe ka shumë njerë cilë ti njerë ti, cilë ka ndryshu totalisht për shka.